kesh turki gjatë në mikqyr kesh ato, Nisani apo është aty në gazetore tërsh, që dolin më taku me muaj e asen, e dikush për kthejke dikush tu, se tërsh jenë këqe me gjutë huja dhe ke gjutë huja i folin, qysh me thonë... Ti në tjanë. Qashtu, i folin sigur kështë, tërshisht kërë folin, folin maran, të ne gjutë huja i folin, my name is Ali Qëpër, që i natë butë natë, civilizumë edhe, I'm civilized, atin. E, Nisani e këm po shumë interesant në Turki që kërë këm buët se këm po. Për shamu të bëllën të rësujen që të vetë, në fillim. Aja, dhe më thonë, e ka ndru gjenin. Edhe, Turqit që është fanatik, kundra i drejta gejave, kundra i drejta kësi, kundra i kurdve, kundra i tina, kundra i atina, kundra i gjithë kofit. Ka njerë si samuroja, furin e ke po. A ma që konë këtë Turkia, me një transvestit të kënu, burra gro. Këto së në mërshave. Ja dhe o bësh ato zhve. Ok. Respekt për kulturën për këtë. Po që është këtë Turkia konë me një transvestit? Të i fshilet më bëshin. I don't know, mister. I don't know. Spe di, të kese. E kjo është shumë interesant. Dhe me thonë, edhe me kënë këtëra i gjetë, edhe me posi të dëllë bëllë interesujnë transvestit, kërë kënën edhe ti emocionosh. Ose, jo emocionosh, si kërë më shef të e këshyrë, që është i këshyrin këtë tonat, simpatijat, Instagram. Po Kate Sub, ajo si një aluminit të atë, pak pat li gjën e kipe këtu e do man t'i jak një ndespisa të djekës të turkishe, se në do ase, ase, e veç e si dhe në atë sinin shtu në përpët, e bilen të rësoj kër kënër një transitet, ke shpia, thmi, burra, gron, kojn. Unë e mene që kjo nuk i ndullë, as Amerikonit, as Australianit, as Kinizit, as Indianit, as Brazilianit, as pube e matë majtë. E shumë duke që është tërë shiten shumë tradicionale dhe burra dhe fanatik me neon, a këni nëj kojnë me bilet dhe rëzullë dhe me dhe. Leve se kjo, sa serios. Falmirë për telefonatën, se përdojmë me shku me pak. Në falmirë që me. Përshëndet e përbërsh. Përshëndesim. Edhe shumë e sakë. Falmirë që. Në këpëtën që përthamë, se është e komplikume i kjo me kulturë. Absolutisht. Pasha në unë pa. Mos të keq kuptën në kështë unë jam për drejtave ju e ketë na e na dhe me unë për të na drejtat e njërit. Po bilet të rësuj është shambull shumë interesant për Turki që e mura se ka njerë dhut me full njërit diqka që dikush bënën që qysh e tha kep si për të trase. Na kena mungjes shprejve në që për shambull nas kena fjoll për sofistikume për na vi zezaki. Se nas ju kena po zezakve ku që në Shqip ko vish fjoll zezak. Nuk ko fjoll afroamerikane dhe asje e kësi, do më në skina. A, vërsh të qare, s'ka e është. Si kina po në zëzakve, ku që kërë e kina po, unë e zëzokin e pore, ku në po 99. Jem që ditën e. Qa po, u në nepsa. Kinesin e pore, ku në po 97 në Shqipni, u ku në jam pasatës. E dhe s'kom ditë që a me bojë që a ka bojë, waaa! Si plus lija. E dhe ish ka kësi kini, ku që. Me që të video të arë shkona me pak marketing, pak muzikë dhe këthejmë pjesën e drejtë dhe të fundit e me qërë. Shonaj muzikë që të që ki, ej.